Goli barazimit për Dinamon vjen vetëm në limitet e kohës së rregullt dhe për këtë mendon talenti i ri i Dinamos Marku, që dërgon saktësisht topin në rrjet duke mposhtur kështu Vashakun. Përfundon kështu në barazim takimi mes këtyre dy rivalëve që kanë ndarë nga një pikë në javën e 19 të Superligës.